Mă spier, ia-mi ducă de când dimi tu. Ce ai asta? Ce? Păi ce ai asta? Unë kam shumë të qartë raportin me atë. Dhe e treta, çfarë supozoj të them unë për ty? Nuk të thash që xhelozoj. Çfarë supozoj të them unë për ty? Nuk kemi na. Nuk kemi të lidhur. Okej. Shumë vërtet, bravo, lutem. Çfarë bën i çajronish po më tani? Jo, s'm do bëni. Edhe nuk xhelozoj as 1%. Jo. S'më. As 1%. Thjesht, kur jam aty për ty, me ty. Qa po thumë? A, sorry. Qa supozoj të themë për të nëse ajo merret arsye për të për t'i këshu, qa supozoj të themë unë? Qa? Qa? Nëse ajo aty merret si arsye që ti të bësh këshu, qa supozoj të themë? Jo, aty, ma erët këto. Ku mërë? Ku isha unë këto, shtrit. Po kujtoj gjithë bisedën tani dhe gjithë. Jo bisedën, gjithë. Jo, se ka vendosur ajo, kemi vendosur. I gjithë, jo, ajo dha me ndi shumë atë të cera. Ajo është puna buxheti tonë, më njithë. Po ajo të jelë da furi një plata. O pro të izdu t'ja me më fjërë. Ne fi do fitrojnë, amë. Po për pishëm ta këto. Êshtë ofendim, vison jam këto me ty shtri, të qosh, lumë, këcen, gjunë, mlenë. Po për gjithë kohës, Po e di. Po që po thu tani? Këtë në regullë është. Qa po thumë? Nga muna të. Qa po thumë? Vish po më gjunë. Ti e dhe e gla, Dorini. Ti e dhe e gla. Ti e mirë? Po është vish ofendër. Ti e mirë? Mirë jam, po. Qëta që kuptove? Qëta më thonë një tri herë marë. E ke seriozisht? Po. Qa po thumë? Po më seriozisht e ka? A ti onë? Po, si të e kuptu, s'është ajë, pytje, s'është personi. Po, qap? S'është gjeste. Cili gjeste, për e që u qova se më goditi dhe jam qurë godita, nuk? Po, qap e thoma? Nuk është gje mirë kjo që bëjë. Se s'është gje mirë, diçka që më pengu më s'është gje mirë? Pra, unë dalë në konkluzione, ndërko që ti ke menduar të në kokën tënde dhe më mbanë mua që ndrim, pa që am ke thënëre, më the që u që më nda kur të pashtë të këmbë dhe të krevë, që ula të krevë. Thash është ofendim, jo gjelozi. O, ma ke thënë. Është ofendim. Po që bërë, ofendim dhe i qëfarë. Po jo në më lëko. Erike? Shkja se bëjë në. Qo sa i do